Unë sot jap këte paralajmërim e Tiranës. Prano qeverin teknike si kushtit gjitha kushteve për zgjedhjet barabarta dhe të shkojmë në zgjedhjet përgjithshme. Vendi ka nevoj për i qeveri teknike, mbështes plotësisht objektiv të shpallur nga lideri Partisë Demokratike. Protesta e datës 11 korrik ishte e mirë. Kishte njerëz për të treguar demokratëve dhe partive opozitare se Sali Berisha është absolut në opozitë. Dhe kështuar se tashmë fatin e opozitës e përcakton vetëm Sali Berisha. Por kjo nuk mjafton. Demokratët dhe njerëzit anti-Rama dhe jo pro Saliut duan ndërim pushteti. Protesta mbrëm nuk jep shpresë për rikthim në pushtet në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Së pari, nuk ishte ai shumë qytetar sa mund të thuaj se Rama i ka ditët e numëruara. Së dyti, krejt protestuesit ishin salist, pra sa doli lideri i tyre Duart Trokitën dhe morën zjarr. Dikush mund të thotë se kjo duhej, por nuk mjafton, se kjo tregon se nuk ishte protestues në bulevard që ishin pjesa gri. E thënë më sakt që nuk duan Berishën, por nuk duan as Edi Ramën. Ndaj edhe kur sheshi të jetë më plot dhe të kalojnë edhe Skënderbeu me qytetarët e pjesës gri të votuesve, atëherë mund të thuhet se mund të vinë në pushtet opozita. Së treti, nuk jam më kaq luftarak se ishin dikur demokratët. Ishin diku tek 20 vetë që ishin për luftë dhe për përballje me regjimin. Nuk ishte motiv për rezistencë shumica atyre që ishin në shesh. Disa prej tyre kanë ndonjë biznes që bëjnë lek dhe pak me vila interesa të nëndeshme me qeverinë. Dhe e fundit, mbetet se është përsëri Sali Berisha dhe Ilir Meta donë se kanë bërë epokë, por pjesa e rinis dhe atyre që janë lodhur me ata nuk nxiten të shkojnë për të votuar. Me sa duket Berishën kanë si alternativë dhe kandidat për kryeministër, dhe bashkë me të dhe Ilir Metën si zëvendës kryeministër. Editoriali Koha Jonë.